Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar dëgjues, jeni në frekuencat e radios Fati. E fillojmë me emisionin ton Bisedat e Ramazanit në këtë muaj të Ramazanit, siç e kemi bërë traditë në frekuencat tona. Sjellim tema të ndryshme me të ftuar të ndryshëm në këtë atmosferë festive, në këtë atmosferë Ramazani, dhe sot me mua Anis Hoxhen në frekuencat tona në vendin tonë në xhaminë e Shtojit është imami Qazim Efendi Doda, ku dëshirojmë që të flasim, të shtjellojmë një temë të Ramazanit, një temë e cila është Ramazani si trashëgimi kulturore, traditore, vllazërore, bashkimi. Të cekim disa pika për trashëgimin dhe për vlerën e Ramazanit, por në radhën e parë dëshirojmë që t'i urojmë mirëseardhjen imamit. Mirëgjeta, faleminderit për ftesën dhe duhet t'ju uroj për organizimin të cilët i keni bë çdo vit për Ramazan, por edhe jashtë Ramazanit, ku Allahu xhaleshanuhu inshallah ju shpërblen juve, si në këtë dynja, por edhe në dynjan tjetër në ahiret. Amin. Allah ju shpërbleft për këto minuta që i datë për frekuencat e radios Fati, për radion Fati, me ndjekësit e radios Fati, ku të flasim, të hedhim disa tema, disa cilësi të këtij muaji të bekuar të Ramazanit, dhe dëshirojmë të flasim në radhën e parë pse Ramazani, pse muaji Ramazanit lidhet me adhurimin, apo a është vetëm një adhurim fizik, apo një adhurim që kalon edhe me moral, por edhe me adhurim shpirtëror ky muaj i bekat i Ramazanit. Me të vërtetë që muaji i Ramazanit i gjallënon pak njerëzit pak më tepër, shohim që agjerojnë. Me të vërtetë që muaji i Ramazanit ndallim prej adhurimeve dhe kushteve të Islamit që i kanë atjera, agjerimin e zbatojnë ose e agjerojnë shumica e muslimanëve. Kjo, sidomos në trevat tona po flasim, po kjo do të thotë që kjo ka mbi diku ma përpara, ku ka mbi kjo se e kanë marrë që si lehtësi, që ndoshta përmes këtij muajit kanë keq kuptuar që mund me përfitu gjitha, edhe mos pas nevojë diçka tjetër. Por prap nuk është se nuk e kanë keq, e dim që kena shpërblimin edhe përmes muajit Ramazanit, kena edhe derën e xhenetit, për cilën mund me fituar përmes agjerimit, por prap ne nuk duhet të jena prej atyre që ndalohna vetëm në muajin pandushëm të Ramazanit, nuk duhet të jena prej atyre të cilët jena besimtar vetëm në një muaj, në një kohë të kufizuar, por duhet të jena prej atyre që Allahu xhaleshanuhu e kena në adhurim gjithmonë. Përveç kësaj, me të vërtetë që devotshmëria e njeriut duhet të jetë në parim gjithmonë me Allahun xhaleshanuhu, por edhe me atë se çka neve na lejon, edhe na ndalon nga rregullat e tij. Me të vërtetë që tash në Ramazan, na edhe pse i kena të lejuar gjatë jetës tonë përditshme, tash në Ramazan i kena pak si frenim. Jo, harja pija ushqimet. Po, harja pija ushqimet, siç janë edhe marrëdhëniet bashkëshortore, ku gjatë kësaj kohe që njeriu agjeron, përfiton. Ndalesë prej këtyre përfiton. Po çka përfiton? Përfiton lidhjen me Allahun xhaleshanuhu, por edhe nga ana fizike. Njeriu ka nevojë edhe nga ana fizike, se shumica e mjekësisë së sotit e lidhet edhe me fe. Do të thonë krejt bazën e kanë në fe. Po ashtu, tek siç e thamë te madhëria, tek lidhjet, cilët na i kena me Allahun xhaleshanuhu në këtë muaj, e shohim që këtë lidhje është shumë e fortë. Nuk e kena në muajt e tjerë. Edhe me majt në gjithmonë këtë lidhje, vetëm lidhjen, s'kena nevojë me majt agjerimin gjatë gjithë vitit ose gjatë gjithë jetës tonë, por vetëm lidhjen që e kena me krijuesin e gjithësisë do të na mjaftonte që na jetën tonë me pas në perfeksionizëm, edhe me jetu gjithmonë me atë qëllimin që Allahu xhaleshanuhu ka më na shpërblyer për ata vepra të cilat na i bajnë. Me qenë se lidhja me Allahun xhaleshanuhu është edhe lidhje e posaçme në këtë muaj të bekat të Ramazanit, por me qenë se kena edhe lidhje të tjera vllazërore, farefisnore, të cilat i bajnë kur në këtë muaj ndoshta edhe shkëmbejmë edhe me shumë biseda, shkëmbejmë më shumë komunikime me të afërmit, sofra iftarit, vizitat mbas iftarit e tjerë. Siç e the, siç e thekë që iftaret,
namaz në Ramazan e ka në atë kulmin e vet, po edhe këto ditët e sotit, këto kohët e fundit, nuk më pëlqen diçka prej besimtarëve, të cilët e praktikojnë gjatë muajit të Ramazanit, që mundohen që iftarin ta kryejnë gjithsesi, ta bëjnë të përvitshëm, edhe ta bëjnë një iftar shumë të madh, të ftojnë gjithë tafimit që kanë, ndoshta 50 deri në 100 vetë. Po nuk e ka esencën Ramazanit që me një iftar të ftosh gjithë, ta kryesh atë obligimin, në thojza që duhet ta bësh gjithsesi, edhe ta kryesh me një natë. Po, Ramazani është i gjatë, një muaj i tërë, gati 30 ditë, edhe kena mundësi që edhe të ftojmë, edhe të jena të ftuar, edhe të komunikojmë me njerëzit, ku lidhje tjetër që e kena edhe namazin e teravive, që shohim edhe në teravi që vinë persone që ndoshta nuk e falin namazin rregullisht, por prap e ka mbetur në zemrën e tyre që përmes këtij namazit teravis ndoshta i gjallënohet besimi i tij, edhe i kthehet rrugës së Allahu xhaleshanuhu përmes këtij adhurimi, edhe përmes mbledhjeve që bëhen me besimtarët e tjerë në rrethana të ndryshme. Meqense se e cekme që Ramazani është përtej lidhjeve njerëzore, por kalon edhe nga aspekti mbas muajit të Ramazanit, por dhe aspektet e cilat përfitimet i marrin nga ky muaj, të cilat do të ishin që ne nga ky adhurim madhështor që ti bartim pastaj me tepër. Ishte pari atë adhurimet që ne i bëjmë gjatë këtij muajit, me vërtet që siç e cekalla pak parë që duhet të jenë të vazhdueshme, edhe pse mos të ndalen në vesh muajin e Ramazanit, se aty mos ai muaj me pas një problem, edhe muaj me dallu diçka që Ramazanin e cilësojmë si emocion. Edhe nuk ja dim vlerën e vërtetë të këtij Ramazani që është jetesa me këtë Ramazan. Se ai i cili e jeton Ramazanin me emocion, ka me i përfundu me një muaj. Ai i cili e jeton Ramazanin, ai ka me jetu edhe gjatë gjithë vitit të tij, ka me jetu me atë muaj të madhnueshëm. Edhe këtu pra krijohet e lidhja që adhurimet ndaj Allahu xhaleshanuhu nuk duhen të jenë të përkohshme. Dhe thot Allahu xhaleshanuhu në surën Hijr në ajetin 99 që adhurojeni Allahun xhaleshanuhu derisa të vijë vdekja. Thonë që na Allahun xhaleshanuhu duhet ta adhurojmë gjithmonë. Në çdo moment të jetës tonë, edhe kur jena gjatë punëve fizike, të cilat i bëjmë dita ditës, edhe aty e kena mundësi adhurim ndaj Allahut xhaleshanuhu përmes dhikrit. Qoftë një dhikr, qoftë një elhamdulillah, duke jo falendëruar Allahut xhaleshanuhu, një subhanallah. Siç e dimë edhe një hadith pejgamberit alayhis salam, ku thot pejgamberi alayhis salam që kush thot elhamdulillah, kush thot subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah wallahu akbar, i ka fshithot atë gjunahet e tija, ku është në raport me sahabët e tij, ju tregon që këtë rong thot, kur e shkundim një herë, nuk i bien gjethet. E shkundim 2 herë, prap nuk i bien gjethet e tij. Kur e shkundim thot edhe herën e tretë, i bien gjethet e tij, edhe njëjtë thot është edhe njeriu kur e përmend Allahun xhaleshanuhu përmes këtij dhikri. I bien edhe gjunahet e tija, edhe shlirohet prej gjunaheve. Nëse Allahu xhaleshanuhu gjithmonë e merr sinqeritetin e atij personit dhe ja bën kabull. Meqense agjerimi tahet edhe në fizik, edhe jo fizik, edhe shpirtëror, cilë do t'jetë ndamja, apo kemi vetëm agjerim fizik nga ushqimi, nga harja, nga pija, agjerim moral, apo edhe agjerim shpirtëror në këtë muaj të begat të Ramazanit? Po normalisht agjerimi gjithë cila vepër cilën e bëjmë dhe Allahu xhaleshanuhu e ka kategorinë e vet edhe shpërblimin sipas dhënies cilën ja kena bërë na mundin asaj vepre. Në vërtet që agjerimi ndahet sipas Imam Gazaliut e ndahet në 3 pjesë, tek agjerimi i përgjithshëm, siç e thek edhe Imam Gazaliu thot, agjerimi i ndaljes prej ngrënies, pijes edhe marrëdhënieve bashkëtorë. Kurse ai thot i cili e ndal tek kategoria e dytë pak më i veçantë thot, është ai i cili thot e ndal edhe gojën e tij prej foljes së tepërt, sepse normalisht njeriu e tepron kanjëherë prej ndëgjimit të së kotës, mu largu prej vendeve të cilat janë të kotë dhe nuk ka dobi, por vetëm dëm ai person, prej synit, prej haramit,
largimi prej shikimeve, edhe prej dorët e prej kamit që mos me i bati kuj keq, ose mos me shku në një vend i cili nuk ishtë për agjerusin, por në fakt as për besimtari. Edhe të kategoria tretë është ai i cili prej zemrës ti e largon të kotën edhe e lidh me Allahun xhaleshanuhu. Allahun edhe zemrën e tij e ka gjithmonë të lidhur me Allahun xhaleshanuhu gjatë agjerimit të tij. E lidh, mundohet që gjithmonë vetëm të adhuroj Zotin edhe të përfitoj nga çdo sekond i cilin Allahu xhaleshanuhu ja ka dhuruar. Me qenë se folëm për agjerimin, besimtarët të cilët e agjerojnë këtë muaj të begat e Ramazanit kanë edhe vullnetin e tyre që ndoshta edhe agjerimi i tyre sa ka qenë afektiv, sa ka qenë i arritur mbas muajit të Ramazanit ka ndonjë veçori apo ndonjë cilësi që mund ta ndjejnë ata se ky agjerim domethënë ka funksionuar, i kanë respektuar urdhrat dhe dispozitat e agjerimit siç duhet? Normalisht tek e para mvaret sinqeriteti i njeriu si ka hyrë gjatë agjerimit, por them që gjithmonë edhe Aliu radiallahu anhu e përmend një rast thot që veprën cilën e ban e thot që të pranohet, para thot që sa e ka vlerën ajo vepër cilën e ban. Ma mirë thot një vepër e cila e di je i sigurt që pranohet tek Allahu xhaleshanuhu, se sa një vepër thot e madhe, po për nuk je i sigurt a ki pranimin e saj. Edhe këtu njeriu e ka bë agjerimin e tij, ka agjeru 30 ditë, gati 30 ditë Ramazan, nuk janë pak adhurim ndaj Zotit, por normalisht Allahu xhaleshanuhu nuk ja humb mundin askujt. Nuk ja humb mundin askujt. Qoftë edhe një grimcë e vogël apo sado që të mundohet njeriu, Allahu xhaleshanuhu ka me adhuruar, por edhe njeriu ka me gjetë shpërblimin e asaj vepre tek Allahu xhaleshanuhu. Me qenë se emisionit tonë po i afrohet fundi, minutat po mbarojnë, një mesazh për ndjekësit e Radios Fati, për besimtarët, për mbar njerëzimin, cili do ishte në këtë muaj dhe nga frekuencat e Radios Fati, nga ju? Të gjithë dëgjuesve dhe shikuesve të Radio Fati ju kisha sugjeruar që ata cilët na i veprojmë gjatë muajit të Ramazanit, qoftë edhe jashtë muajit të Ramazanit, ti veprojmë me të vërtet me sinqeritetin më të plot ndaj Allahut xhaleshanuhu, sepse me të vërtet që sinqeriteti është shumë i nevojshëm, sidomos në ditët e sotit, që shohim shumë besimtar cilët i afrohen xhamive, po nuk e di, vetëm ai, edhe Allahu xhaleshanuhu e din raportin e tij ndërmjet veti, po dim diçka të them që kohën më përpara besimtarët ndoshta nuk ka pasur shumë ose nuk kanë pasur as dijeni shumë, por atë çka kanë ditë e kanë vepruar. Në të njëjtën formë edhe na, në ditët e sotit, po kena shumë mjete informuese të cilët na mujnë me i marr, por besimi jon po lëkundët, besimi jon nuk është më si ata personat të cilët e kanë pas më përpara ose si ata të cilët kanë qenë paraardhësit tanë. Imam, faleminderit që ishit pjesë Radios Fati. Allah është përbleft për kohën, për këto këshilla, për këto virtytet e cilat i ndat me ndjekësit e Radios Fati dhe të nderuar dëgjues. Nga unë Enis Hoxha nga frekuencat e Radios Fati ishim me imamin Qazim Efendi Doden këtu në xhaminë e Shtojit, ku realizuam edhe bisedën tonë, bisedat e Ramazanit për vitin 2026 dhe deri në dëgjimin e radhës. Selamun alejkum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleikum selam.